Ante, çfarë mendon për këto komente që I dhan banorët? Mendoj që Eno foli, zdia zvet ka foli, po me I than Vlores me dal, është për iman e çuditshme duke I shprehë për ditë dashni, me zgjedh bashkë Vloren, është shumë e çuditshme, e pa kuptushme, nuk smujta mi kuptu asë si pse. Si lojtare, thot, I ka dhanë Vlora pak. Okej. Okay. Se di qka I ka dhanë kiqja ma shumë. Enon. Enos. Edhe, qka më boni tjetër përshtypje, Egzoni. Egzoni e din që Fatmiri në ka kundër kandidat. Edhe tha Fatmiri me dalë, ajo ke pak kështu me... Me kënç, po si të që tjetë, ke e lëze, këtu të egzoni të, gjithës si të egzoni më përqej, se ke e guzimshme, e drejt për drejt edhe e sinqert. Ma ka friken me Antigonë, po për zotën, s'ka me në nërha, dejnë. Dhe më thonë, kjo... Dhe më thonë, kjo më përqej të egzoni, të e nëra e pa kuptushme, vërtet, po asë një logik, të tjertë kanë pëmënojt të sinqert, mena asaj që kam muj me pa gjatë ditës, edhe mena asaj që ka ata në fakt dhe projnë me njëni tjetërin. Okej. Tash opinionet e ishbanorve, Angelo? Amen son dhe këta, por tani duhet të ndaj diçka me këta se po I thonë vetës lojtar. Tani këta se qëfar do thot lojtar, për këta nuk është lojtar, të bërtasësh, nuk është lojtar të ofendosh, nuk është lojtar të prekësh në familje. Me shikimin tim lojtar është ai që ditë masin temperamentin e çdo kujt dhe ta mbështesi. Po. Dhe lojtari më I madh është Ronaldo dhe Cristiano Messi. Po po. Po Cristiano Messi, po pra. Jo, jo, Cristiano Messi. Kjo ishte ironike, po si bëhet. Morë detalon, po ti di. Disa ishte ironi. Ale bashkë garderobët. Ishte ironi, po ngjën. Ishte ironike kjo, por doja me bëxhu Kastile për këtë, për Enon e kam. Jo, jo, sozia ime, po për mua e kuptohet. Po kur kërkojmë aty pse s'vitir Angelo? A, ju a thash dhe qëpar, që unë do vi kur ju të jeni mirë. Kur ju të jeni futbolista të mirë. Dhe I ka njeni portier, hidh një pristi me njërë djetë. Ake, oke, Eno, me ty kam shumë fjallë. Pa jo, jo, s'ka si fjallë me mund të jemë për tjerë. Sa për pjesën e temës, po flasim për tjerë, do flasim sërë një shumë. Je pra një, po falim dhejit prapë. Atërë, nuk... Për zgjedhje, nominimet, nuk e di, Eno, ja ka frikën tjerëve, se po mendonë se dhe një dit do të ashtu, dhe do vazhdoj akoma lojën, dhe zgjodhi Vlorën për arsye, se ajo e shef, dhe pse bën debate me të, dhe pse debaton me të, po atë e do. Kështu që e do jashtë bashkë me të. Nuk e besoj se e ka zgjedh, do që të dalin Vlora sot, po do që të dalin të dy. Përsa I përket zgjedhjeve tjera, përsa I Egzonit edhe Fatmirit, këto janë nominime ditore, sepse ka ndodhi debat pak më parë, edhe ja ktheu komplet hakun. Mendon që mes Egzonit edhe Fatmirit është debat ditor? Është debat ditor që ka ndodhur përpara primit. Nuk mendon që kanë pas, le të themi, armiqsinë thojza edhe më herë? Nuk kanë armiqsi. Ata janë më shumë se armiq. Është si pozitivi dhe negativi, janë se të dy polet kundërta. Kështu që pak ta dy unë nuk besoj se ka lojtar më të fortë aty. Kjo e negativi që ta dini gjithë. Si dhjetë mund t'jesh edhe ti Fatmir negativi. Se në disa raste bohesh edhe ti paga shumë si mëndje madhë aty në shpi dhe Egzoni bëhet ai që mëndje ullët që t'afron. Edhe nërsa ti shkon nga mbrapa veç për me e sulmu. Kështu që si dihet... Normal, son, s'kam pik më shirem ta. Ama jeni si dy polet kundërt. Kështu që jeni më të mirët, besoj, dhe I dani. Ja, s'jam me një madhe, Angjile, jo për zërë. Falimderet shumë. Oke. Gjës e falimderet. Këte kisha, për tjerët pasaj kanë qënë thjesht shumë. Kod, ja fusin kod, si gjithmonë. Okej, Angjela. Që mës të zxotim, paka shumë... O, Greg, atë pozitivitet. Ha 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 ha.
sot mirë jeni, ha, va. Tash ti ku më vol. Mirë, jo sot mirë, më të mirë. Më të mirë ndruzën e tokës. Më të mirë. Hajde, hajde. Që mos më zgjat